Te ma shumë e qartë të shkuar në Titanët, Berisha, Meta, përbalë BE-s. Kjo është një përbalë më bëhen në të gjitha, që në qëllim politik, që në vendin ku duan ta bëjnë, ka le të bëj protesta, i bëri para sa ishte çfarë bëri, më bëri protestën ora marrëti ora i çoi shtëpinë. Çfarë shtëpi, çfarë pasi? E njëjta gjë, nuk ka lidhje, nuk prodhon asnjë gjë protesta. Thash tu e vetja protestë në Shqipëri që ka prodhuar gjë, është shoqërisë civile për armët kimike. Të gjitha të tjera s'kan prodhuar, u vran 4 veta në bulevard dhe nuk u rrëzua qeveria. Vazhduan ndërkombëtarët ata që shajin ta sot tan Sali Bushtet. Sali Berisha e Bushtet. Po çfarë keq që kanë nga protestat? Po prit ta marroj, nuk ora po shohim të mirë, po të keqen. Po shohim të mirë. Ora mandi po riskun e ka brenda, 1 minutë. Ti s'ta mush dot mendjen, e di unë atë burr. Unë them edhe më tepër. Tu po flasim, tu po flasim me publikun, nuk ka marrë të mush mendjen ti as kujt tjetër njëri tjetër këtu. Po flasim me ata që na dëgjojnë. Dhe ata duhet ta dinë atë që ne mendojmë, se për të na ka thirrë Dudushi këtu. Kjo është një protestë e qartë në qëllim në të gjitha antiperëndimore. Antiperëndimore kuptimin që o më një mua o unë do bëjmë faktor destabilizimi në këtë vend. Ju vë flakë. Kjo është logjika e Berisha, shu ka qenë gjithkohë. Kjo është më vjesh vërtet. E morin kur u vrazë Majdari, i morin institucionet të gjitha vajti kam gjithë skeqtën, kam qenë unë atje në këmbë të atyre. Pse di, po unë kam qenë gazetar, kam qenë detyrë në punë. Edhe iku pasaj se i bëj telefon, i bëj telefon edhe iku. Mori dhe tanket e PD-ja, rrethoi PD-n me tanke. Me sa di unë Berisha s'ka qenë fare, ka qenë varrezë aty. Po lemo ka qenë varrezë, mua vetë ai se kush e bën atë po. Po çfarë çfarë çfarë? Lemo ka mi fu, vado mua vetë. Po përqendën 2003 që fushat për korrigjuar, për korrigjuar. Po lemo, o mund të marrë mua vetë. Këtë mendim nuk ta them për atë. E pasën e pasën 97, po që 2003 me të fushat. O mund të ka qenë prit atje, do na ka qenë vogël. Dhe na ka prit më mirë se çdo kryetar tjetër. Ka qenë vogël. Ka mundsi mos të. Ka dhënë Sali Berisha. Ka mundsi mos. Po po, ka dhënë Sali Berisha. Ka mundsi ta marrë atë temë. Sektor janë. O, e ka dhënë. U bë histori pas darke. Ta mbyll temën. Ka një problem. Ajo që do të thosh, ja, që ti ke bër protesta shumë forta, ke marrë institucionet me tanke e me armë dhe nuk e fituar dot. Pra, unë nuk pres në këtë vend me ato protesta, me ato që bëhen tani që të ketë ndonjë ndryshim nga protestat.